Gjeltavo është fitues i zgjedhjeve të së dielës për bashkinë e Himarës. Ai fitoi me mbi 58% të votave, ose 1400 më shumë se rivali i tij Petro Gjikuria. Pas shpalljes së rezultatit, Tavo ftoi kandidatin e opozitës të punojnë së bashku për qytetarët. Kryeministri Rama u është përgjigjur dhe njëherë akuzave të opozitës për përfitimin e padrejt të 22 hektarëve tokë në Vuno. Rama thotë se kjo është gënjeshtër pasi nuk ka marrë asgjë, duke paralajmëruar një tjetër padi për shpifje. Rikthehen në vendin ton ethet e Nilit, të cilat sipas Institutit të Shëndetit Publik kanë shkaktuar deri tani 3 viktima, ndërsa 17 të tjerë janë të infektuar. 8 persona ndodhen të shtruar në spital. Ekspertët thonë se virusi përhapet përmes mushkonjave të infektuara. Ksamili zë një vend veçantë në të gjitha rekomandimet e mediave britanike. Daily Express i ka kushtuar një reportazh plazhit të qytetit jugor, duke u sugjeruar lexuesve ta vendosin Shqipërinë në krye të listës së pushimeve. Washingtoni paralajmëron se Irani mund të sulmoj që sot Izraelin si hakmarrje për vrasjen e liderit politik Hamasit Ismail Haniyeh. Sekretari i shtetit Antony Blinken thot se nuk ka asnjë informacion se me ç'mënyra mund të kryhet ky sulm. Atleti amerikan Noah Lyles u shpall kampion olimpik në 100 metra duke marrë fronin e njeriut më të shpejt në botë. Ai kaloi finishin vetëm 5 të mijat e sekondës më shpejt se xhamajkani Kishane Thompson.